Ja, po jep gji. Po. Jemi këtu. Bravo. Ishim këtu. Dhe Fillon tani- kollitet. Po. E ngre Ti më pak. the që ne e sjellim këtu. Jo, do me thënë, ti e mban këtu. Ja, Po. prit se do ta tregoj tani. Je duke dhënë gji, Mos e më heq mërzisni, nga dua gjiri. pak kohë. S'ka gjë. Po. Je shumë mirë. Po. Dhe e mban kështu dhe momentin që ti e shikon që po kollitet, jemi okay. Formën C te goja, Po. te mjekra. Kështu në këtë lloj forme. e shohim. Bravo, dhe ti në këtë lloj forme tani e Para. suporton. Po. Këmba Këmba. te bryli, Bravo. 5 Dhe goditje. 5 45 gradë. 45 gradë. Po, dhe Jo, me me këtë këtë, me pjesën këtë. këtu. Ashtu. 1, 2, 3, pak më fort. 4, 5. Më fort, nuk e Pak lëndoj më fort. bebit. Jo, nuk e lëndoj. Do ta shpjegojmë dhe këtë. 4, 5. Bravo. Do ja lëmë dhe babit. Babit, po. Sepse është shumë e rëndësishme se mund të jesh në një drek familjare ose për shembull siç ishim sofër tani ju. Mami nuk ja doli, ja kaloi. Po. Kalojmë Babit. babit. Që Tani babi është bërë mjeshtër, është bërë. Publiku e ka kuptuar. Lu mami i ardhshëm. Ah, po, po, me të drejtë. Tani, tani, sham pak ke, më ke? herët. Ah, okej. E bajmë kështu. Po. Pra, I, tham pak Bravo. më herët, Po. në formën C. E ngre pak më lart. Pak më Bravo. lart, okej, në formën C. E kthejmë para. Do po ta mbash dhe njëra këmbë kalon Tu. në këtë lloj forme, këmba tjetër sepse ti në këtë lloj forme ke siguruar Dhe Që të mos na Që mos rrëshkas e bebja rrëshkas. nga dorë 45 gradë poshtë dhe me këtë pjesën e dorës, Tu. tham, me këtë pjesën e dorës. Bëjmë goditje. Bëjmë 5 goditje. Po, Dhe pak më shohim fort. Pak më fort. Pushimin. Po. Edhe ti që nge shumë i butë. Jo,